Strukturat për hetimin e krimeve të rënda të policisë së kryeqytetit brenda pak orësh në saj të një pune intensive hetimore bën të mundur identifikimin dhe arrestimin e autorit të plagosjes së dy shtetasve të ndodhur ditën e sotme rreth orës 09:00 në rrugën dytësore të autostradës Tiranë-Durrës. Me një herë në vëngjarje, shkoj grupi jetimor duke kryer veprimet e para proceduriale dhe duke administruar provat me qëllim zbardhjen e rrethanave të kësaj plagosje me armë zjarri. U konkludua nga grupi jetimor se shtetasit e plagosur janë 50 vjeçari Xhevair Bajraktari, i cili ndodhet në spitalin ushtarak në Tiranë në gjendje të rëndë shëndetësore, si dhe shtetasi Xhmir Relaj, 35 vjeç, i cili ndodhet po në spital në gjendje të mirë shëndetësore. Fal hetimit të menjëhershëm të strukturave për hetimin e krimeve të rënda të policisë së kryeqytetit, u arrit identifikimi dhe kapja e autorit të dyshuar, të shtetasit Bajram Aslan Çeku, i cili u kap në rrugën Valbona, prapa stacionit të trenit në Tiranë. Grupi hetimor i përbërë nga specialistë të drejtorisë për krime të rënda, ekspert kriminalist, në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor Tiranë, u konkludua se shkak për këtë konflikt me armë zjarri të jetë një mosmarrveshje familjare midis tyre, pasi autori ka plagosur ish dhëndrin e tij, shtetasin Xhevair Bajraktari.